Vendos minimumi etik dhe pse është kaq e rëndësishme? Po, minimumi etik vendos si tash atë shumë të ardhurash që do ta ketë çdo person. Për ndryshe, sa duhet të jetë? Tani këtu ka një diskutim se sa duhet të jetë, domethënë sepse varet nga mënyra e provizimit, varet nga mënyra e llogaritjes. Cili është propozimi juaj? Apo nuk keni asnjë propozim? Në projektligjin ton, ne le themi kemi disa kritere që duhet përmbush, domethënë disa drejta që duhet të përmbush shteti në shpallin e minimumit etik, domethënë nga ushqimi, strehimi, veshmbathja, energjia, uji e gjërat kësaj natyre. Mi po keni parasysh diçka me çmimet që lëvizin muaj pas muaj, vit pas viti, le themi nuk mund të jetë shifra, nuk mund të jetë pjesë e ligjit, duhet të jetë metoda pjesa e ligjit, sepse ti nuk mund të thuash sot një shifër dhe pastaj pas një viti. Zakonisht metoda. Atëherë ne kërkojmë në projekt ligj, ne kërkojmë që institucionet pavarura, le themi ta llogarisin dhe ajo të vendosë, le themi çdo vit nga si thuash nga shteti, ndërkohë që parlamenti duhet bëj ligjin, le themi. Praktikisht për këtë që po na ndjek tani në mëngjes. Nëse ka një minimum etik, marrim rastin të disa muajve më parë, 7 apo 8 muaj më parë nga avokati i popullit, ishte menduar diku tek 18.000 lek, 18.500 lek, pra 185.000 lek. Çfarë vendos ky minimum etik? Do të thotë që edhe pensionet duhet të jenë kaq? Pikërisht. Ndihma ekonomike të jetë të paktën 180.000 lek. Pensioni minimal të jetë të paktën këtë. Asistenca e papunësisë. Pastaj këto janë dhe mënyra se si mund llogaritet rroga, paga minimale. Për shembull, në një familje ku punon vetëm një i rritur, edhe merr një pagë, le të themi, 300.000 lek, ajo pagë nuk del për të garantuar nivelin e minimumit jetik për çdo anëtar të familjes, sepse niveli i minimumit jetik llogaritet për anëtar të familjes, kështu që kjo do të ndikonte edhe në pagën minimale. Vetëm për anëtarët apo dhe se si është, le të themi, ajo shporta e shpenzimeve? Sigurisht në varësi të anëtarëve ka dhe një metodë të llogaritjes të. E shihni të vështirë për ta realizuar se ne ju përmendet disa si ndihma, pensionet e tjera, cilat janë mund të themi gjysma e kësaj shifre të përcaktuar. Kështu që ndoshta duke nisur edhe nga protesta e pedagogëve, kërkuan 50%, realizua 7, 15. Tani unë jam. Ju përkërkoni një rritje 100% të atyre që janë apo jo? Unë jam pedagog edhe një rritje 100% për minimumin duke pak e vështirë. Dora në zemër mendoj që minimumi etik është shumë i rëndësishëm sa rroga pedagogëve. Po. Okej, ta themi këtë gjë. Po dhe rritja 100% për shtetin ndoshta mund të jetë pak e vështirë. Në këtë krahasim po e vendos. Tani pensioni minimal në Shqipëri është 80.000 lekë vjetra. Po, pensioni mesatar në Shqipëri është 150.000 lekë vjetra. Domethënë pensionisti mesatar, jo ai që ka pensionin, pensionisti mesatar merr 50.000 lekë vjetra më pak se niveli minimum. Atë ta pyesim Zojën Bedria. Jetik.